Ligji për emigracionin legal mund të rëzoj sistemin botror të refugjatve ka paralajmëruar UNHCR. Sipas The Guardian, Vicky Tennant, përfaqësuesja e Mbretërisë së Bashkuar në Komisionerin e Lartë të OKB-s për refugjatët, ka shprehur shqetësim të madh për efektet që mund të ketë ky ligj. Ajo ka paralajmëruar se legjislacioni mund të ketë efekt domino në vendet e tjera. Qeveria thotë se projekt ligji do t'i pengojë njerëzit të hynë ilegalisht në Mbretërinë e Bashkuar përfshirë ata që kalojnë kanalin me gomone ose fshihen në kamion. Të mërkurën, komiteti dëgjoi prova nëse projekt ligji është në përputhje me detyrimet e Mbretërisë së Bashkuar sipas Konventës Evropiane për të drejtat e njeriu dhe traktatet ndërkombëtare të drejtave të njeriu dhe refugjatëve. Por përfaqësuesja e UNHCR-s, Vicky Tennant, tha se me këtë ligj po ecet potencialisht drejt kolapsit të këtij sistemi ndërkombëtar i cili nuk është në interesin e askujt. Ajo shtoi se në zemër të Konventës së Refugjatëve është një kornizë në të cilën shtetet bien dakord të bashkëpunojnë me njëri tjetrin dhe të ndajnë përgjegjësinë. Nga ana tjetër ajo e akuzoi Britaninë se po tërhiqet nga përgjegjësitë e saj. Ne kemi një profil njerëzish që kalojnë nëpër kanal, i cili është kryesisht një profil refugjatësh. Projekt ligji në thel po shuan të drejtën e tyre për azil, tha përfaqësuesja e UNHCR-s, Vicky Tennant. Ajo i kërkoi qeverisë që në vend të kësaj të shikonte më shpejt përpunimin e kërkesave dhe të vendoste se cili përmbush kushtet për azil.